Hadi çu. Sayma kameran. شايفين اوقات كوش؟ O mirser, ani mir çeşeni örnani. Ani mir çeşeni örnani, ani mir çeşeni örnani, ani mir çeşeni örnani, ani mir çeşeni örnani, ani mir çeşeni örnani. Ani mir çeşeni örnani, ani mir çeşeni örnani, ani mir çeşeni örnani. Ani mir çeşeni örnani, ani mir çeşeni örnani, ani mir çeşeni örnani, ani mir çeşeni örnani. Ani mir çeşeni örnani, ani mir çeşeni örnani. Ay bir nam şişini, aynı nam şişini, nam şişini, nam şişini, nam şişini yordan ne şişini yer. Aynı mir alal şişini, nam şişini, aynı mir şişini mir sen, aynı mir şişini, nam şişini, aynı mir, nam şişiyeti, aynı mir şişini, nam şişini, nam şişini, aynı mir hadi git, gancın git, gancın buga. Mister Ahmet aynı mir. Hadi bir şişini, bir şişini, hadi bir şişini, Allah'tan bir şişini, Allah'tan bir şişini, Allah'tan bir şişini. Hoppa, ani mir çişini papa orada. Ani mir çişini orada, hadi oradan imlana. Faleminderit. Ozatri naim, ani mir sekar, mir sarakini prova keke kalablak. Atini kaçırya? Onu yam bie barleves. Bie barleves po. Mir bol. Onu yam mir shefa. Për mi shefa ja? Pa për mi shefa të më thonë qatë të mëne, ata pist. Edhe mi naserin? Edhe mi naserin, edhe mi krejt. Shkojmë. Autobus i mirë. Kena nderin që Autobus shumë i mirë, bashkë aeroplan, ha? Ja si aeroplan, për të kalëtoj, për kjo aeroplanave s'dojna me fletërue. Po, për shkojmë, hajde. Hajde për shkojmë të gjithë. Hajde se shkum, shofer gati jem gjithë, për sa me trakull, vitrashtë. Mirë dita, mirë se erdhe të gjithë në Odeon, jo po edhe në autobusin Barileva. Kështu pe fillojmë spektaklin këtë vit. E po kthehemi të gjithë në Kosovë, s'ka ma mirë se në Kosovë. Apo kthehemi në Kosovë? Apo kthehemi në Odeon? Në javët në vazhdim do t'jemi në autobusin ton derisa të mrrim në pikë në spektaklin tuaj Odeon. Në atë salën tër glamur që na pret në Prishtinë. Në më thonë kemi bredh, nga do që kemi bredh, s'ka ma mirë se në Prishtinë. O s'ka ma mirë se në Prishtinë. Vërtet po kthehemi, a? Sa i bukur është kthimi. Kthehuni, Thretpeja, Drenica, Dugagjini, kthehuni. E mos me lini, kthehuni, Teuta, o në Prishtinë. E ti ku pa kthehesh? Ti ku pa kthehesh? Ljepç. A ti Ljepça vet, kur qysh të në rëna? Ja, Ljupçin, si Ljupçke kam ja halza me Ljupçin. Unë kam u kthy në rreth e për Prishtinë. Na po kthehemi, tash qa na pret aty, përveç na pret emisioni e dën, na pret edhe kredia. Tjetër? Tjetra, qaj penzion, dohet për dy pjesë, njëna kredi, njëna në hapa. Qysh pension, po ti kur je nis me shku jashtë, ku ke kësa i vja, djali, ha? Djali mi ka që parë krejt, mi ka që për 2 muj ditën deti, full hade. Ku najtë në deti? Najtë në plosh, këtë deshkëm najtë najmë, jem bozi si futave që në zborë ka erda. Po? Zonë zborë na kur t'na prish dhe kësh, kështu me fjallë me. Kush ta prishi, Salihja? Që sa li bëdolla, po ke bëdolla. Prish mati! Se ma mirë me morë një lëp atje me mjell, se që ma kitë farë bëdolle, a dhe njeri plosh veshëm hërën boni. A qështu ka najta? A qështu ka najtë hërën boni. Shtu mja reklamu të dërgonar. Po pasha shpirë. Trupin të në bish për i lirë e ka sot 7 e 4. Sofi, mos, Se ke morë të se në të për barileves, ca ka tej. Shdoj po mna i vran jesë. mos. Jo, E po bash mirë. Ma kulturë. Ja me kulturë është pratë shumë salën serveti, me t'ja rozë gojën putës këmet. Pa qute me falë pa, më të rëtheku me hjeka s'ka me leo. A kanë dhonë qëta në esen që pi përmeni a vish hajtë? Gjithmonë kanë thënë. Gjithmonë ka mua hajtë, për baja. Aj ke go bobës të në që korsonive dreshi borë. Salin. Mi qa kime po që shtë e fëmija sot. Fëmija je për, që qa për të me pa di që si pile.
për çfarë trupi kom pas se kom prish për këtë kjo. Si trupe kumla që kom. Mi që trupe kumla të veç vishe për i punën 6 me nash me qitrë. Pa, që shja. Pa qëshja. Po, ne të keni tash me fol që u prish këtë një. E u prish për s'pëkosër në shumë nejë. Pas ka dhe fri shumë. Nuk të shka pa të nuë ti për nona jam, u kene ndash në të prish, Shka nona ju të nona tonë, ma pja. Femna dash. Tonë. Si s'dini mi këqyrë këta femna. Jalla në kohë femna si që kjo, Jo, I këna jo në urt. ha? unë e pëllë mirëm kom për tash që më keni bo që është të qitërjeqe. Po, cake. Pse më keni bo? E qysh më keni bo në shumë sa? Sa më këtë gjolë migjës. Pse më keni bo në shumë sa? Po të më keni bo normal kyë, ti qashtu një laftë keqe, gruja jo të qashtu e, aje tjetëri zëllëm. Na em zëllumit dhe bën shkërëm dhe bën. Pse e ullë vete tretar? Ja që pilqen se këto na kanë dhonë në shpe, më se leni vetë se ik. E po mirë, edhe për më vesh bukur që shto si unë, shkoni të Melodia PX. Atë. A shkoj autobusi po, A? Shkon autobusi, shkojnë krejt, Melodia PX, kështu. Bele të melodia vesh kërë me një peshkere, këtë ish, atje ju vesh. Atje ju vesh. A është agarush tu? Po, që atje pa flanë A mrapa është, Ka pa Mirë, topa. Betja, Dardonja, ku janë? Tek mrapa. Mrapa? Ja, i morëm I rrugës. morëm në rrugës, ka thot tonë. A, kina mi marrë rrugës. E po mirë shumë. Te uta qenë ka këtu? Të uta Po, pa. vetë jam ti kom që atje për. E kemi tavla baraliun tu, a, dhe kjo po kthehet, a? E kemi lullin, Po, që në lullë. lull voshtërin. Lullë i këthejet bashkë në sinda. E Bajram Gigollin, ku kalon? Bajram Gigollin. Vete ka do. O ja, o zamën se shumë e duat mirë, shumë është i mirë. Edhe Bajramin, a? Pa, Bajram është i mirë. Me ato qysh e kom Na kështu? dojnë edhe nonën ati. Unë të ama? Ja, pete që ki Sabi, nonën e Bajramit për thua? A, përse ku e Bajramit dhe? Jo, ai Bajrami tjetër janë dy Bajrami. Jeta ashtu edhe ki, pa dhe tonë, se për ti jetë hotri, ti jetë hotri. Na jemi tha Bajram Gigollin. Po de? Ti tha Bajramit. Po de po Bajrami. Ja, Bajrami madh. ja. Bajrami vogël. Bajram Gigollin ja përshëndesim atje larg, se ky është tandem me to. E Bajram Dobrën e kemi musafir veçantë. Këto dy bajroma E. shkoj ka nërmjet. A ju si të përmenet emni Bajram? Ti mu e gjys. Si për mene ta mi Bajram më shqetë trupin a im? Se? Më kujtojt Ramazani. Që naj moment. Po dhe, apo bëni që apo ka lëni mirë krejt? E mirë, kishe po të kujtohet në një moment kështu me Bajramin, Bajram Dobrën? Ja, i vogëla Bajram. A i vogël është, a? Ti e plakur orkë. Ej, mu edhe me këtë burë në Selvetit të më lidhë pak diçka. Me Selvetit Salonit. Ku është Zena? Po Zena. Nona Zenes. Mëtra. Po. Motra më kanë me nonën tona? Tash, po je. Qa ki mori? Mas kanë ndryshuar kesh në nonës pidetin. Në digjim të klosh sa. Apo ujnë shumë ti na im. E po mirë, edhe unë po ullën edhe po ju falenderoj nga zemra të gjithë këta që po udhtojnë bashkë me ne në rrugtimin ton drejt në Don, drejt Kosova, a sa mirë. Se kemi musafir nga Gjermania, ba. Hajde, luze nga zunajnë du dajnë. Was hast du gesagt? Ma zunajnë du dajnë nga. Kjena dhe prej Kanade. Nga Toronto. Nga Toronto. Kemi Qamilin, e? Qamili. Qamili ka dhe një shoqat atje në Toronto, dhe Samir që po udhton me neve rrugës pej Kanadë, Gjermani, Prishtinë. Qamili përveç shoqatës e kom për drumë dhe biciklën. Edhe Mercedesin. E po mirë shumë. Je më knaqe valla. Valla autobus e mira as policia se nolin tonë. Jo, dhe je vjen kesh policisë me nërë. Mori, E Samir me shku në Kosovë me Sofia. Ha? Thojnë vën jetë. Tini me edhe ke bo shumë gurbet, mos vetë. Ashtë para më dhe që Sovjet je me martu me burin, për kur qkejt e të mitit, dhe që është hapet zamra. E pse ku ke? Ka ato. Ku ke bo gurbetin ti? Gurbetina, për është Në Lëpsh. dhe buri, në lëpsh. Tani na 2 vjetim konë edhe në sfeqel. Që? Sfeqet po drejeve, E po mirë. Unë kilin edhe aty që ashtu. E po mirë. Edhe unë po ullna Po gjë mëre ma që ki pantollar. Pse si mos mi pas pantollar të zban më ulla? Po më pa lidhe me thonë ma se ki mëthën, po ma se ki pantollar të lë. E po mirë. Edhe çka po këndojmë Ha, apo? po këndojmë po shkojmë në Kosovë. E më na jem, diçka më kujtue. Po, fal. Jem kon gurbet shumë, tash edhe ka gurbet, po tash ma ndryshe se o jeton tas no pas nopi, nuki, tuki, kallaj. Po këtë një herë tash keme thirë gugutër, veke guguta, e shkyshe një letër, jafshe ka e me thirë, e që ke letën te prend,
Të nona, të baba, të doja, të aj. Shtirës, bilëm këtë të kom gjejo të pa të shtirë, zisa në kojta e kom gjenë letën nga Kosova. Që? Përka që më vaknu e qëtën aftë bërë. kujtohet në 82-shin. Po? Pa shumë të treshin. Ja, 82-shin, ka pa ta qu një letër pej Allamonit. Po vesh letra ke qu se san tjetër. Kështë ka deshe me qu më t'i qu buzda, Po ushtja se s'ke pas buzë. ja pa ta qu një letër pej Gjermanis. Edhe? Ja vizatune me zemra, Po valla, me qira, e qira. me mushknije, një letër ta kashit. O katish. Ja pa ta këthuj anglisht atër. I love you, Shafi. E mujtë që pa ta morë vesh që ka thonë. Se anglishtin, ja? E pa qu të ruzda me përthy kon. Translate, Albanian. Po me qatë letreve që ruzda në boni për veti tani. Kush ka guzu kur ruzda? Ka guzu. Po molli për adhe, molli për grun, po të përvlojke. A për atë dhejnë për para, a për grunë? Edhe për para dhe për mash. Po, me rëndësi është pjesëmarrja. Po që shje. I lus gjithë ata. Kthehen në lindje, kthehen në dhe, kthehen në dën. E shkon janë kushtet se kej kanë më këthy vallahi. Zoti ju poftë ju rujt, perenia ju paguft. Ja pron pas atje. Se bashkë i ka folë dy Ja, ja. shuket. Ja, ja. Hajde se përshkojmë me këtu bileta Po që një bilet dhe i Frankfurtit. për Frankfurtit. Allgemeine Na Zeitung. jemi mirëserët në autobusin më të mirë për elevators. Keni nderin që jeni në autobus.
mundësisht biletën me Po, pagun. sa kushton? Deri ku deri në dënë, Deri në të. 40 euro. A me leda pa led? Dytje, E lirë të kosht? Faleminderit shumë. veti dytje, shtrajt vidal. Bashkëshortën. Dhe isha më A s'hajde ka me 20 gru. do me thonë Nuk kam pirajta. tima për momentin ta kthej kusurin. Jam i mirë shërdhet. Aja sa keza kusoj. Kam derën dhe knacin. Bre vesh pak, pa e kry me mu, mos fal me njëri, ja? Kam derën dhe knacin se je pjesë e stafit ton në autobusin Barileva Turs në autobus Brillant Aeroplan. Po, raket, po. Po, pagesën e boli Naimi, faleminderit Edhe shumë. për mua? Po. Se unë ma e sa i qita brina. Dhavi Naimi ta? Unë në bilet e Prishtinë. Ani bilet e Ma, ne në Ti? të vine me. Prej kajt vjen? Unë vi prej Kanadës. Prej Kanadë, për ty Po, deri në kushton, Frankfurt. për ty kushton valla $200. Kanadës. $200. Keni senet ju? Qa që bojnë? Qa që bojnë? 100 euro. Okej, 100 euro. E pse ja rritë e këtina, pëso është një kanotës, ha? Jo, aty po këta bakshish, lore, kanë marrë. Me dhe bakshish. Që a merdi pare Kanadës ju, ha? Gjithsesi, që s'marrën pare të Kanadës. Ani që janë këtu para të këta Kanadës plastikës, nuk i hi ujtë kërka. A janë që tu Kanadës? Jes janë aty Kanadës që të Janë Kanadës. Që Kanadës biletën. E kanë edhe këtë dushkin. Kanë Biletën, puta. Faleminderit shumë. Që kjo? Biletën ja dhash aty. Moshe qonë të Kam vlerë se Donald Trump ja e ka... Faleminderit shumë. Mirë ditë, Bajram, edhe ti me autobusa, ato ka prish kjerri, mos të ka shpërthej guma. Shumë i ki zonë në mirë, fërtë në mirë. A ka mundë si biletin në pagu? S'ka lidhje, 40 euro dhe për ty dhe për gjithë bashkëshortën tonë. Kjerë ma vënë, garantë. Me shoko, ka shko me bashkëshorte. Faleminderit shumë, shumë ishte njëri mirë. O, Paulem, a mujtë si e mirë. Shumë bre t'ju shkrinë që të balada. Vallaj mazi se me kontor po dukesh. Edhe për ty 40 euro, besa për ty 50. Që baladën e fundit e mirë, aty me... Pse më rëpirroj se biletat të kështu? Ti me vajtu pak, për ata let që i kum qitë 10 euro të një bik. Për ata let që i kum qitë me balad, i ki 10 euro të një bik. Qashtë. No? Këto nuk mori bileta se janë me një komision të ardhën në Prishtinë. Ka një qatë e dasa. Jo, s'ka me të njërë shumë, ja. Që i vetë me këtë që abdin ma shumë janë njërin grunë se këto. Sa interesant. Kërë puri i Selvete. Zena, se i ki 50 euro dhe ti. 20 për vetë, 20 për selvetin, dhe ti ki për... Për shminka. Për shminka? Ha. Dhe ti ki për Pse reklam që po... pse ky 20 e Naimi 40? Naimi 40, sepse Naimi vitë sa i kam jellë flekët e dishysha dhe i familje. I vinë brak se kom e pagu ka gjëshëm. U kry me to, mirë faleminderit shumë, jem lirë. E një mirë, e një lodhë, to faleminderit. Og, Ha. që poret, O, po biletën. historia? Biletën. Veteran. Qka? Veteran. Kur bre ti veteran? Veteran. Mati o në pjonë, mati veteran. Edhe veteran i vërtet. Bravo. Bravo, pajto. Qika veteran. Qika veteran. Qika veteran. Edhe konotën e ka veteran. Apo, Falderit. Na shi e more. Dita, si jeni a një mirë? Edhe kjo A një veteran. mirë? Veteran e zonës operative të Shale. Për ty kushton 70 euro. I kom 2 djemë që atje jam kon luftar, 2 jam veteran. Materon të është Vallaj jashtë. motër edhe 10 mi pos ushtar, për ty Ai, s'ka ata i kanë pare, ti Po ti kanë. që sa venë në ke zoti, në që... Shko lidhje të... Ai gore. Shko ditë e fundi autobusit. O, ta djali jam. paguajt. Po më s'pekon kja. A ti çfarë balancimi për ta mon autobusin? Kallëzoj? Shërda. A që që mujtë pak si në mes? Si në mes, që me mojtë. Ani në mes. Po i motër si në mes, po 2 astak na shkun. Po, Ta autobusit, jo kësi mullë me astak me një qipri. anë këta tjerë t'ishin O, hytë djali nalë. jam. Ka pëshecioneve të treta e mullë për me mojtë balancimi se. Sofia të një mu. E, ato kalle. Përshëndetje lëll, si e? Ti e lëll vështëria, po. Shumë i kia ta gishta perfekta. E, këtë po kuj bjen ati. Me qua kështë, si bankomat, qa merë pare. Po, di. Lëll kushton edhe për ty 50 euro. A edhe këtë donë bukur? S'është problem, 20 për ty, S'ka kushten 30 ato. për Bajram Gigolli. Inshallah të kjenë për Allah. Bajrami s'është kështu, po s'ka lidhje se ti me ton flen. Orkestra ti? Orkestra ti. Bile, më su se që ti me pagu dhe për ata dy tjerë, që janë orkestër, po vëllaj. Faleminderit shumë. Shofer, në stacionin e parë ka zbritje. Apo kaloni mirë?
Rrugtimi i mirë. Barileva po na çon në Odon. Adelin? Si Adelin? Qysh po thon? Mirë shumë. Po shkojna në Kosovë në Odon, a? Po ti me jeton vetë në Kosovë, se ki problem. E zonjen gjermane çka ke? Kunat e kam ka. Kunat? Po. E pse kunat? Pse jo kudit? Vigit? Mirë. Mirë, a? Ah, mirë shumë. E kunati ku është? Kunat i ke? A kunati, a burri këtu, a? Ti ule me kunatën, me kallëzu që e donë shumë, a? Mirë shumë. Po masi kjo e të në Gjermanitë, në Kosovë, duheni shumë, a? Po qështje. A vizitoheni? A vinë shpesh? Po, vinë dhe përshem. Emrin e ndëruar? Bianca. Bianca, a vjen shpesh në Kosovë? Po. Sa herë vjet vjen në Kosovë? Një herë vjet. Kush lyp ma shumë në Kosovë? Ti a burri? Unë edhe burri. A të dytë bashkë, a? Mirë. Mali që pëllër vrejt po kërdi tauletë, me shka me kaluë. Pa, ku si shti hunë? Ku ke? Taulet, u prishtu jaja najmë. A po, a? Veci me pos në autobus, veç këtu e gjonë. A pëse s'ke belu që ka, a? Kurnit, shoferoga! E, më falë që po të thëmë për që ata që e bona kashkën. Ata shko për nish. A një mirë, aulet më E po mirë, si po kalon në Kosovë këto ditë? Shumë mirë. A të pëlqen Kosova? Po. Si vend? A u zhvillu Kosova prej mas luftës? A duket që u zhvillu? Pak. Ndërtim, pak po, a? Sa mirë. Po, kam u zhvillu edhe ma shumë se po në ndihmoni ju. Pa që shek, na qumë fitness, ka mu bo Kosova. E zhvillume, a? Zhvillume, ne hem se më falë se dërhyna pali dhe kushet. Adelina është lapjane, jotja është. Kohit? Shajkovci. Që shaj, ti e përba pësht? Po. Që shje Shajkovs? Oj, dojnë la losa, që Shajkovs mu bo lok në të kom. A Bianca është, e cilit qytet je Bianca në? Frankfurt. Kada se ma këtë përzi, Bianca Shajkovs me qëndja mëra? Ja, Bianca është e Frankfurtit, e Roman E Shajkovs. ti prej Frankfurti për vet, apo do këtë Kosova në qysh, pa qysh ka me do katastrofë? Ja, i do këtë mire. Bianca që shje? Shqipë fula? Oj, dol, kështë ta kam sur Shqipën? A kem su e gjuna, a kem su dhe të shirë të tëna, dhe? Apo full krejt? Apo full zdyti? A kam su me full zdyti? Zdyti, vjen mosafiri full. Po jo ka qëshije. Naunën e babën atë mëtëre, ato që kitë martu me në lëpë që kënotat e vete qëshije. Mirë pas kanë marrë fjatë. A ti qështë me full? Selvetja kanë resflak. A keni bia ju atje? Bia në Gjermania, keni? A i me një bijat? Ha? A flajnë ato vetë është tin tani për juve, si të na? Ja. Ja la hespet e premerisë edhe vetë je bi. Pa, e dëgjove që ka tha. Ja ka regullu flokët Selvetja, se dhe Selvetën e kemi në autobus. Seliveta këtë ja dolla flok, e pas ka dhe këto. A? O që am kryuhet që të da emi. Për burë në Selvete, që të më kryuhet që të Zenën, a? Që të më kryuhen me të bete. Vajnon, kanë mundësia kruju. Kruju më aftina, Po shliqa. janë të orë mundësia kryuje, për 1 milion shqiftare këqyrin e mision me së mëri. A, po, a? Po, E po mirë shumë. Hiq, bisedojsha lirshëm edhe me Adelinën edhe me Biancën, se janë një familje që ka po bashkë me neve po udhtojnë. Edhe do të vinë bashkë me neve në Don. Bravo Iko, keni marrë bashkë me njëmë në Don. Edhe Macedoni keni marrë me piçaj. E që shpi ulesh burit huj aty? Ha? Bianca po xhelozon që ju ke ullë. Veç pak. Ti kush je? Tezja, aj dolla, këna! Jali, burë me tezën atë të bës, që me të arrosë që blokë. Grune kam çdo ditë e shoh çdo ditë tezën e hënë vetë. Valoj pun, a peshe, me një mësim qika të kësojës, qëre kjo e Gjermanisë, nuk gjelezojnë. Jo. Gjelezojnë për të qysh si ma me, a si me kanë gjelezojnë këtë tënat. Po tënat, po ti hale xhelozon Salihin. Nuk e gjelezoj, veç që vjen noti që butollë më nuna me bonires për moj. Salihin, Po, a? se shtu ta kur që ma merë dikush. Ja, Po jene ku morë si me të njëfë shumë. Kush u modernizua, ke po çfarë fëmishët bukur, çfarë? Po kush ja ka prej? Vajnon, a thonë nuk gjelezojnë kjo në Gjermani? Jo. Po, kjo gjelezojnë, për na nuk e kuptojnë atë gjermanisht, na vetë A na ta gjelezojnë në Gjermanisht kja. Na ta gjelezojnë, qyshe me gjelezojnë, a vun të ishte me mentar kurtishin. Ja me taulonti. Ose me taulot me balota, a vun. A ke vujt e herë kështë? Vajnon pa dhe njëri u funë normal, po se kanë gualla i balotin e taulontit. Pes kje vun me muzika anglisht. Po, atë lëshojmë një balot taulantit. Po, a po dhe me dëgju një balot mirë, këngëtarit tonë, që rjaftir? Taulant Baraliu. Taulant Baraliu. A po dhe? Po, a? E, po mirë shumë.
Mirë. Merre qëta uj, e ma deti që të lula. Vejnë. Po çka ki? Pa e ku më zdo komën ke. Po ti të përgjën. Po kishë. Po kishë për palon. Atë gjani më ti. Oj Sofi, Fal. që ku ki selvetën aty? Di me se qërë, të jam që ty e kam. Po çka i ke ngushtu ashtu? Si ku ngushtu pas për çani ran kur me fol me kërkan. Ai shpëtova në kohë që të menu me talentin e kim ton komë kesh. Ki plotësisht të drejtë. Nuk po lëshoj në arenë hiç. Çka është kjo puni me? Unë tu kanë gjitë diçka. Çka na e ka gjitë? A? Një farbishti, mikrofon. Pa për interesant për E Samir, kejt Sofi po këthejmë, a? Asën vet? Edhe ti me zenën me neve, me Leonitën e me Agnesën e... Masina. Ha? Këtë për këtë selvet që shije? Mirë. Apo një është mirë? Dhe këtë moment a je lumë të? Ate që tash për vetë që shia? Ja, këna vetë, vësha di tash pra kamera dhe me kamera na. Ma zërtare. Ma zërtare. Gjelozat ti pak selvetin, hajt kalzo. Valla janë zena, pa gjelozat nuk Unë e sinqert, hajt. Pasha, zoti Se për ti që të gjelezaj. sinqert ti e po Pe, hajt. vesh pisan për gjelezaj. Sa? Që ka burri që shdëhet. Aj, ku ke dashurun zenën e Ja, hajt? në kem dashuru, se në kem të vjen. Për thojnë burit për trojt, burit për zëjnë. A mos je dashurun bes me talbaun? Pas pa të dashuru. O, s'dijet se që atje në ko bashkë për shem dikon. Apo? Alje, I Felje. kanë ka për që hekra. Ani, ani. Selveta u lodhe verës. Ja, ja. A keni pas shumë punë? Mirë, po. Pa, fëmësisht, a? U martu më shqiptarë, shumë, a? Valla, ka njëherë më moshke një menje që ka 2 herë po martohë. 24 në 24 keni Po punu, na e që a? ata kanë me repriza, si në ndjelen. A dhe këta repriza? Po, ma, jo, nusha, fësha martu e Anu. conte, për reprizën e që martu edhe herë. Edhe i herë. Nita grove. Ati është këta as repriza as premier, Ja, zëmë. valla kjo. Për na e më qisha me So ju ka prisë antena si arrok. Unë, vesh kino është na që ke kësu për hes për para, së është për në cija Jo, dhe autobusi atë hecë për para. Jetë të pash me kësuve, se autobusi s'ka ku jes pa kom kësuve për para. Autobusi me drita shkën e nëllës, sa që drejtë. E mirë, a e kon të selvetën e herë mu regullu? Korrejmë. Korra Greja pse? ti ku posi ka të rejtë, që me rëllu ke ke shabja slam. A je? A shabja nuk në rejtë, se sa ka të që të najtë bula. A ishë shku drejt pak. Ha? A ishë shku pak të selveti, për të Jo, se unë kesh Ata drishu. heq që shami pak. Unë kesh drishu. Për ne, ti mi rrive shkallë të zehë jek. A? Për jetë sa për botë Si të më rina në Prishtinë, kena me të qu të selvetja dhe ka me bandrushimin të ti. Apo bënis ti butok sash? Qa ka lidhje butok se me flok? Ja thasht frim nga pak dika. Nuk sallën frimimi, po sallën ndëllimi. Nuk i pedi, së në di vulkanizat kesar, lë. E vejtë, se di këtë këm pi frim të kështisht e të... Lokaliste veterane me të frynjo ty. Ej, ata veteran, me ata veteran. Mirë, mos tina ma thellë, çka po lyp me të fry ty? Ha? O, valloj, Njone ti gume shkone më mi kompot. fri kërgjë puri tam se këti i fry për mas. Po, A për të, po, valloj. Thash kja ti vetë ku ka nevoj dikon. a? Ka kunën që Ja, selvetja të grimos bukur, të regullon flok bukur. Po na em, ka pas raste vetë të selveti, ka pas raste me pru e burri vetë nusën, e ka nërjesh ke krar burri vetë ka vetë ku nusë, a nusën për para. Për para. Qa është bukur që ka po? Që kanë rejtë? Ljepke. A ti për që ta ishën në rejat aty, a? Po vla qeth e qaj. Mirë, Edhe mi nërjesh, bravi. Kur piqon, a i thune i herë në resh manjonën ma mirë për minutit tjetër që t'ka i dhnu. Vaglet se du qeth. A të voglen nga? Apenis. Që shma vjerë, që shma vjerë. Ke ka guhen e madhe, ke madhe. Je vla të Po kjo Badiova, kjo i në resh njajti, regullon mirë. Apo bjen provokim, hisë më të besaj. A selvet, a bjen provokim kur kërkon kjo qështu, ja? Ja, vesh kërë mram, je bjen me zenën. Unë preve kem ja. Preve kem një. Ola dal. E Leonita që se ka lëshu guhen hiç, a disa Ja, flet herët aty. është. A herët? Ka të thejmi kënina i kam rëmë. Ja, ke ma shumë e krem. Selveta ke rrit numrin e punëtorëve si vjeta. Agnes. Sa ku mi zonin për Ja, këtë. Agnesa, Agnes. Agnes. Agnes është. Se Selveta, a ke rrit numrin e punëtorëve këtë vit? Jo. 43 ka po. Veç goxha shumë punëtore ki, ha? Edhe një shtëpi model, absolutisht. Përveç model, përveç me mirja për ondullim me grimosi e kështu. Vetja, femër model. Po, absolutisht. Qamili e ka bashkimin vlla, ky që është me neve, në Toronto e ka një kompani si motre ju e kështu. Ka qenë... Edhe ka qenë verës, edhe ka qenë... Bashkime. Kështu që derën hapur e keni, a i kreti planon kështu.
stilistat edhe. Edhe që keni mshelë, më një me qelë. E, A i morëm të korda për ti kuen? Selvet, apo don me ndëgjue, çka ju preferon autobusit? A Mihirien me knu, a Bajram Dobrën, a Lulin, apo me radhë shkojmë? A ljoj me ta. Ha? Lulin! Lulin! Dikur që ma ka bo një kont, e ma ka kushtu ta hausa me ta. Bravo! Bravo! Kush pi pjesintit kur pak te bre? Pa ti bi vet. Po çata. Ha pranon ti të kondonë të për çove ti ka çaja. Na no shekem, vesh na no shekem. Po më me tol pi. Hajde me na një. Si ferizoj, po do këtë dojna me shku me pa kryetarin që na ka premtu që po punon
shumë çapo më. Bahtirina! Ankim Bahtirin. Mirë dita. Mirë se vjen, vëmë. Ku kemi kryetarin? Kretarë si zakonisht në punë, mrena, të punue. Punë. Se kërkum zyre se gjatë. Në panë punë është. Se puna. Ku e dy A mujna puna. më shku me gje? Po, gjithsesi. Ata zonë kështu me. Po, e në zonë, një se i njarë gjithë. Hajde, urnani. Sofi, veti, ku kanë kryetarin? A keni shti nujet për Punëtor ai. E tash prit një herë? Prit se du të me dalë ta. Po shtet që t'jam në Amerikë. Po së mos e kime gjiruta me. Kryetar mirë se të gjetëm. Të kërkum të komuna, nuk të gjetëm. Kryetarën e kene veç ku është puna. Bravo. S'ka lidhja, është komuna, është jashtë komunës, është punë. A treg- 24 orë për 5% qytetarët mirë. Na, si Odeon, këtë ekipje me plot publike, jemi të kthy në Kosovë. Në Shëndetje kryetar. Gjithmonë e ka punëtor. Bravo të kosh. Kretar. Në udhëhecë delegacionit. Gabon ka Kja shet krejt trupin se hina në zyri e mësuar sa këmi kretar të atë unë, kamër mi kom të du me letra. Pa 6 mjetë në skajta, se s'ku pesë pravët ko. Qështu të të me punu, mo ma shtini qështu. Qështu të të me punu e pravët ko, të për ta uqere. Qështu e kur shyte, e shtina lolla. Komprimite, pravët ko. 27 gradë zetë, sa është problem vëllat zotë. 27 gradë. Ta kretar veç pak? O pasha, prit pasha, shpirti, prit Mari, prit, oj Sofi, oj Sofi, ma. Da u i peshat se pa e gjushe kësha. Valla kryetar, në misionin herën e fundit kur kemi pas, na ke dhënë shumë premtime dhe jemi rrugës tu kthy për Kosovë, kemi dashur me Qehy Mitrovic, kemi dashur me të zonë kështu Befas, Gafel. Që thot populli, sidomos Sofia Livoriç kishte shefe, se na ka thonë kështu e ka marru kështu e. Oj, Sofi! Edhe e bukur shumë të gjetëm punë. Dëgjani na emë, unë ju e dini shumë mirë pse më këthy këtë vetë. Dhe këtë vetë nuk më këthy për asë një interes, për asë interesin e qytetarët mirë. Dhe do t'jem shërbim t'yne 24 orë gjithë mandatët 2 jatë, për ta shtë trejtën e ma nuk e di. Ta kena thirrë në emision, na si të... Unë kam premtu, po secili për tyne për realizoj një nga mi, po dhe për këtë. No, anë të pru no. Në këto raste s'ka problem, ma mirë. Kretar, federata ku kushto kusht pengan, janë gjatë lastikët të qëfare dushdet. E gjumë, edhe e gjumë. Ja të zdoj shefit ekzekutiv. Shefit ekzekutiv. Bravo. Po, pistolët kusht jo pengan. Edhe një pritje kam, se s'merë kështu çdo mandat ka një komuna, përdin edhe minërejt Po, shkej bre, komuna. pana të bile. Nuk e lëshon Mitrovica, se lëshon. Që s'të se Prishtinë të di. Beria së nga. Shojnë, Beria, që me Beria një në rritë bashkë. Edhe dua shumë. Jemi kushëre. Kushëri dhe jemi zot. Edhe na ime e denë, me dojë. Zot. Dhe nur ti do. Qish? Parafeti do në dhe nur. I do një dhënur se s'kini qëfar të dhënur? Po që ata i kanë... Okej. Edhe bijat i kanë të meqë. Sot jemi ardhur me zonë kryetarin në punë dhe po na intereson. Kryetar, kjo është një qendër? Kjo është një qendër multifunksionale, e cile këtë aktivitetet e tyne ka me sport, kulturë, dhe këtë kemi dhuratën nga bashkësia ndërkombëtare bashkë me financim komuna dhe qeveria e Kosovës. I kemi bërë 3 projekte që ka kushtuar 23 milion euro. Është qendra tregtare e cila sot do dhamë në shfrytëzim një kompani e cila do të bën shumë brende nga jashtë, dikon ka 17 brende që do të vinë në qendrën tregtare. Qendër tregtare, shumë Dhe me ato në mes qytetit. Me ato qira që e kemi dhënë 24.700 duket euro,
është distancuar për këtë objekt, e cili ky objekt do të mirëmohet me ato para, po dhe edhe ato të cilat e gjeneron vetë. Këtu e kemi edhe kompanitë ndryshme që do të vendosën, ne këto jemi duke përgatitur për shtunën me bohapjen. Këtu e kemi edhe fitnessin, e kemi edhe kaj boksin, e kemi basketbolin, volejbolin, basketbolin, e kemi nalt, e kemi edhe biblioteken, e kemi do të qendra që do të bëjnë disa restorana atje, do të bëjnë edhe do të qendra të dhënë në shfrytëzim për call center, dhe gjithë kjo objekt do të jetë në shërbim të atyre që dëshirojnë të ketë kompani tyre që gjenerojnë para për to, por edhe për këtë objekt, sepse ne këtu mas pari kemi ndërmen gjithë shkollat, gjithë fëmijët të shkollave fillore do vinë dhe të mësohen noti, por edhe për masdite, për të mbrëmje, për njerëzit që dëshirojnë notimin apo flesimin. Për qytetarët. E mrekullueshme kjo, tamam si me hy në shkollë lënda e notit. Ki nevojë edhe ti për do orë të notit. Ja, zonë sa të kisha mësua kryetarë dhe diçka tjetër, kur hinën detin ujë edhe mos me bo qishen. Që të kisha mësua, që do të me hin ujë, ku duhet për ata? Standardet të kena dhe standarde evropiane, me nxemet qendrore, kena me vetësi mënyrë perfekte, do më këtë treja mënyrë. Kryetar, sa njerëz pritet punësohen këtë qendër? Këtë qendër 540 veta. Që kjo është rëndësishme? Kryetar, a mu i bu baba Lori Mitrojisna që vllovi jem? Po që të lutet të shumë. Ja më lojnë me që të ftire me shta kryes se rrugë. Sofi, kryetari ka pas thonë, jo qëtnohet atje letrat që në konë përgjatë Po, më me dhave. letër, krejt me letër, është në hem. Jo, kejt me letër, po, kjo është veç një pjesë që kjo që Vëllë ty. i nati për vjesë, këtë pi bëzë, po më i menzonë më shkërkër. A, të më nume Jo, jetë. që atë që nuk për këtë që bënë. Që aty që ka pas letër? Nuk i ka bo, do tjera s'pishohem. Që na ka qitë letër atje. Ska mujt, besaj. Krejt i kije, përgjegjë. Këtë që e kom pas letër, tanit jam në ekzekutiv. Mos mësh aty, bëj fotokopi letra sa më shumë. Jo, gjitha janë në ekzekutiv. Kjo pjesa prej urësimit deri te liçeni atje, që është shtrati i lumbit, do të ngritet 3 metra gjysmë, do të jetë si në ujvara aty, dhe ja pushimolja që e kom cek aty. Tajt edhe një javë fillon puna, do të thonë, u zgjedh operatori, janë kryetë dhe fillon puna. E kemi tajt ekstra, që s'jam të treguar ditë, e kemi lumin Sidnica, e cila do të hijet 7 milion euro, i kemi ndarë për ta, që do të hijet komplet në shtratin e sajna, dhe nalë do të jetë në shqytetore për qytetarët më shëtit edhe në atë pjesë atje, dhe me ndryqim, po disa ullë që do të ketë që mo Sidnica nuk do të del nga shtrati i sajnë për me bot dame edhe në coka pëllora, por edhe në banem që janë disa shtëpia në atë pjesët e të lagjës që i ka marrë për para. Tajt nuk do të kemi. Kjo fillon si vjetë dhe përfundon e vitin ashëm. Atë kena marrë vitin tjetër. Kurse Është kena marrë me këpë se të është në autobus. pishinat të cilat i kom premtuar se do të realizohen në Mitrovici janë të pishinat më të mira në këtë Ballkanin, ju sigurisht që se keni kohë, na mundë më shku me pa, që kanë filluar dhe në mendoj që në vitin e ardhur do të jetë funksionale komplet. Që të dojsa me dalë, nëse i ka përmend tjera, thesha janë të punua, që është të boa. Ne si komunja kemi dhënë 5 hektar tonë, tokë, në shfrytëzim për natën në vite, dhe 0 toks, vetëm marrë 2 kompani për me investuar dukon 13 milion euro. Dhe Ato atje... janë na mundë më shku me pas ose keni kohë. Shkojmë, po, do të shkojmë pa E tjetër. shuam edhe çka kemi plan me bërë atje dhe do të tregoj atje. Që ta ujë ka orë kryetar sa më interesa ka u mush. Ka. Se thashtë është mirë tha edhe për tension, kush ka tension. Po, me hi mu lanë shty tensioni 80 me 120. Ti që shë ki tension? Ujë termale kemi tash me standarde të Larta. larta. Absolutisht, mrekulli. Jo, janë të do të me shprat krese. Oj, Sofi, tu ardhë rrugës që tu, ku nale, që shë po në rrugën, hajtë, rrugë i kryetarit. Po kryetare që lanë shumë mira tabelen aty, ja kalzova pak ty në zonë sa të mi. Por o i moni një fola disa fjallë, edhe tani Edhe për lupqe. u lajtën pak aty shkon tushi. U lajtë, abon aj tush. Që të fort për kam qef me hi kryetar mu lajtë, po problemin e kam që nuk kam tesha. Ata fotografojmë sa lihin që tu, se ka qef kë me imitu faqen, kisho u konë të ujmani edhe kë. Po, da kish do. Po shkojnë të ujmane, kryetar, po shkojnë të ujmane.
Guxofshi. Nuk e kena asnjë problem sa zguxofshit. Hiç mos keni gale valla to i mund shkojnë. A po, a? Kryetari më pli përpara. Po, kryetari. Mos e se ajo Po, tokë jam dakord, unë jam dakord. Ka pri. Dakord. Është tokë jonja, është tokë shajt e cila ne kemi dhënë parë Kosova, do të thotë Kosovën atë kohë, që konë autonomi në kuadrët e Federatës Jugoslave, i ka da parë dhe i ka paguar, kemi komplet sa i ka paguar dhe kush e ka implementuar, dhe aja ujman, ai lice u financu direkt prej 85% është në Republikën e Kosovës. Amo 100% është financuar nga Kosova. Po, 45 milion dollar i ka dhënë Kosova direkt për gjepi, 45 milion janar prej fondit kinse që është se ka nda atër Jugoslavia një fond për zhvillimin e viseve të pazhvilluara, 90 milion dollar i ka dhënë Kosova për ujmanin. Ja Pedina Ta spjegova. Aje fryta që më frinë mro, pa mu ka prish. Unë e për fëmije këm që që shtari një jasta. Qëre, njeri kur nuk frisohet në tokën e vetë, shpinë e vetë. Ajo shpia jonë, toka jonë, ata që nërë ati friksohen, kurse ne jeni dem papa dem. A që është kretor? Ska të dore ma mirë. Po shkojnë, pasha shpijet e nështë, nuk të në glej, perre e dikën. Janë zanë që e kretor. Njerëz evropian, njerëz paqësor, njerëz zhvillimuar, qëre, ju keni një kretar që orë nga biznesi. Edhe nga Evropa. Po nga Evropa 25 vite. Do me marru një. Dhe njerëz që nërë nga biznesi nuk njohin as nacionalitet, nuk njohin as racë, nuk njohin as kufi, njohin zhvillim ekonomik, mirëqenie për gjithë. Edhe njohin Republikën e Kosovës. Sigurisht që ka. Edhe njohin Republikën e Kosovës. Okej, po shkojmë pra kryetar. Faleminderit, ha. Mitrovico na reateli, Kanjalosi na preune feri. Hajde. O Kanjalosi na preune feri, o me buri po na treta sheri. O me buri po në fete done, o kanë qalloj shone. Ja, kemi do 18 hektarë tokë universitetit, dhe jënë duke ndërtuar, jena përfundim të universitetit, tu e kemi lënë për konvikte, po edhe për lojna sportive që të tjetë kuadrat të universitetit. E cila drejtime e keni kryetar këtu? Gjothas. Më thonë drejt anash edhe mrapa. Drejtimet. Atje e kemi ta 5 hektarë shkollës amerikane, e cila ka filluar të punon, është pjesën e dytë, i cila të ketë 670 studenta, e cila është investim direkt me Amerikanët. Bravo për Amerikën! Dokumentet do të më treguar se ata që kanë thënë se do të ndërtohet pishinat
më të bukura në Ballkan janë këto që janë duke ndërtuar. Dikun pjesa e tyre kushton dikun 13 milionë euro, cilët ne komuna ja kemi dhënë tokën falas për 99 vite 5 hektar tokë dhe janë duke bërë një pishinë jashtëzakonisht të bukur, e cila i nxan 2200 veta që mundën të freskue gjatë verës. Edhe akvaparkun ndër më të mëdhenj në Ballkan. Më gjatë. Pastaj është projekti i cilët ne tani që fillojmë me implementuar, të cilët do të jetë shëtitore deri te ura hibrid, do të jenë millura shumë druj dekorues, do të jetë parku botanik në atë pjesë veçantë me mekanisme punuar, dhe do të jetë uvaz komplet mes dy brigjeve në lumë brana që njerëzit më ullë me pi kafe edhe më shërbim nga një pije të cilat do t'i vendosën, dhe do të jetë diçka jashtëzakonisht e bukur, do të organizojmë një tren nga ura hibrid që do të shkon deri në nalt, atje do të kryhen për pleq dhe të rinjët të fëmijë e vogël që dëshirojnë të qarkullojnë rreth liçenit, do të jetë diçka e bukur se s'ka me të shqiptar që s'ka marrë me vizitu Mitrovica. Në kryetar na kemi pas dëshirë me të kontrollu në kuptimin ma pozitiv. A i ke realizu ato që i kemi bashkë biseduar dhe unë në emën të Deonit, në emën të gjithëve të përgëzoj të falimderit shumë, a ishte knasi. Faleminderit për ju. Projekte gjigante, realizime gjigante dhe është e vërtet, gjithë do të vim Mitrovic me pa, me shiju se unë në Mitrovic personalisht ku këna ardhë veç makinës pas na pa kur gjanë. Falimderit shumë.